I dashur ekipi Eko Kosova 3 të dashur pjesëmarrës. Kur toka flet, ne duhet dojmos ta dëgjojmë atë. Toka vërtet nuk flet me fjalë, por shprehet qartazi nëpërmjet fenomeneve natyrore, siç janë zjarret, tërmetet, vërshimet, gjendja e korurave, shirave të rrëmbyshëm apo të nxjetit ekstrem. Pra toka na sfidon nëpërmjet natyrës, dhe sfundi ajo po na flet fuqishëm nëpërmjet ndryshimeve klimatike. Çdo sinjal që na vjen nga natyra është një mesazh i drejtë për drejtë që toka na e dërgon. Zhvillimet e fundit, fenomenet e jashtëzakonshme natyrore, por edhe vetë pandemia, janë dëshmia më e mirë që kemi për të kuptuar që raporti ynë me natyrën është dëmtuar dukshëm, dhe se është koha që ne të shkojmë përtej fjalëve në vepra. Mirë po për të arritur deri tek veprat, ne duhet ta kuptojmë qartë atë çka dëgjojmë dhe çfarë shohim. Ne duhet së pari dhe mbi të gjitha të vetëdijsohemi kolektivisht. Dhe një prej mënyrave më të mira për të paraqitur qartë dhe vizualisht këto zhvillime janë pikrisht fotografitë dhe videot. Fakti që janë praafërsisht 300 aplikacione për këtë garë, është mesazhi më i qartë që së paku 300 persona në mesin tonë po e shohin e po e dëgjojnë se çka po ndodh me tokën. Dhe nuk po mjaftohen me kaq. Ju po siguroheni që atë që e shihni dhe dëgjoni ta ndani edhe me të tjerët, sepse ju e kuptoni se sa e rëndësishme është të flasësh e të mobilizohesh për të ngritur vedijën rreth rëndësisë së mbrojtjes së natyrës. Sepse ju e keni të qartë që në çdo gjë në jetë mund të kemi sukses vetëm atëherë kur jemi kolektivisht mirë të informuar dhe të bashkuar për të adresuar sfidat që na ndikojnë në përditshmëri. E keni kuptuar tashmë se nëse mbrojmë mjedisin, ne mbrojmë shëndetin tonë e përfundimisht mbrojmë edhe shëndetin e ekonomisë. Dua ta përmbyll këtë video mesazh duke i përgëzuar organizatorët e në veçanti garuesit. Sot ndohen vetëm 8 çmime, por për mua nga sot jemi më të pasur si shoqëri sepse jemi pasuruar me 300 kampion të mjedisit. Kjo është arritja e vërtet dhe më e çmueshme e këtij aktiviteti dhe ju inkurajoj që të vazhdoni që nëpërmjet këtij angazhimi të japni kontributin tuaj të drejtë për drejtë drejt në të ardhme më të mirë, më të shëndetshme, më të gjelbër dhe me mirëqenie të lartë për të gjithë. Ju faleminderit.